Të dashur miq të emisionit Expo, sot do t'ju prezantojmë qendrën rekreative Laser Game Delta and Alpha, e cila është qendra e parë e hapur në rajon në vitin 2014. Intervistën do t'a bëjmë me Albert Kashtanjevën, i cili do t'na njoftojë më shumë rreth idesë dhe të gjitha gjërave që janë përreth kësaj qendre. Përshëndetje, Albert, në tregojnë nga tërdi fillimisht frymëzimi për me hapë një qendër të tillë. Po sigurisht në vendin tonë ka pas mungesë të këtyre vendeve rekreative ku trenë mujnë me kalu kohën, ju vetëm duke argëtuar, po duke humbur gjithashtu edhe kalorit e tepërta. Sigurisht kjo ide ka ardhur prej vendeve të Bashkimit Evropian, vendeve perëndimore, ku atje kjo ide është mjaft e përhapur. Dhe sigurisht ne kemi po të arsyeshme që ta marrëm këtë aktivitet, ta vendosim Kosovë. Pikërisht në vitin 2014 e kemi startuar me veprimtarin ton dhe tashmë që dy vite veprojmë në zyrën e Ferizajt. Ne po planifikojmë që të zgjerohemi, gjatë këtij viti do të planifikojmë të zgjerohemi në Prishtinë, ku atje është mjaft e kërkuar. Pasi si aktiviteti ka fillon qytetin e Ferizajt, kemi pasur mjaft vizitor, jo vetëm qytetit të Ferizajt, por edhe qytetet e tjera të Kosovës, mirë po edhe prej stafit ndërkombëtar dhe prej gjitha moshave, gjitha gjinive dhe gjitha profesioneve të ndryshme. Cilës mosh preferohet që të luhet kjo lojë? Pasi që loja e Laser Game nuk është e rrezikshme, kjo mosh mund të luhet qysh prej moshës 10 vjeçare. Nëse e krahasoj me aktivitetet e tjera ngjashme si është paintballi, këtu nuk ka prerva lënduese, nuk ka mjete mbrojtëse, të cilat zakonisht janë mjaft të papërshtatshme për t'i bartur, dhe për këtë arsye mund të luajnë edhe moshat më të reja. Do me thonë, këtu nëse fëmija është 8 vjetë, mirë po ka qef me lujtë, atëherë mundet me orë në praninë e prindit, atëherë mundet me lujtë në dhe ajë. Nuk është, do me thonë. E përmendët që nuk ka lëndime fizike, po saj përket lëndimeve psiqike nëse flasim për fëmijët në moshën? Nëse flasim për fëmijët, mujnë me thonë nëse loja Laser Game-it ndihmon mjaft në zhvillimin e mental të fëmijëve. Pasi këtu kemi lojë ekipore dhe ne dim se koordinimin në ekip, nëse arrim ne të koordinohemi në ekip dhe të kemi komunikim brenda ekipit, atëherë kjo nuk do të ndihmoj neve gjatë gjithë jetës. Por nëse si fëmijë ne arrim me përvetësu këtë aftësi, atëherë kam në auxhindë në tani jetën. A na tregoni tani cilat janë rregullat ose si bëhet kjo? Ka disa verzione të lojës. Për herë të parë, çka preferohet është loja ekipi kundër ekipit, ku qëllimi domethënë është të fitojë një ekip. Pasi lojtarët futen në fushë brenda një kohë të caktuar, ata fillojnë me eliminimin e njëri tjetrit dhe kështu pastaj nëse mbetet njëri ekip, ai ekip në fund do të merr rezultatet, do të shihet se cili ekip ka triumfuar. Verzioni tjetër është verzioni King of the Hill apo mbreti i kodrës, që një ndryshe si loj pa aleat. Kjo do t'ju ngacmoj mjaft nervat për arsye se është nuk i aleat dhe ke vetëm armes. Dhe nëse arrin të triumfosh, do më thonë që ke pak aftësi në triumf. A është një hapsire mjaftueshme për lojrat e tjera? Hapsira këto është 600 metra katror. Kjo hapsire është mjaftueshme për zhvillimin e këtij aktiviteti. Por arsye, ne këto maksimumin kapacitetin e lojtarëve e kemi 14 lojtarë. Dhe nëse shikojmë, domethënë, kjo i bie dikon 40 metra katror për një lojtar që është mëse mjaftueshme. Gurrem për para se ta hap një qendër të tillë, të e pas parasysh që nuk ka të tilla në vendin tonë. Po sigurisht, ka qenë ajo pasiguria në fillim se a do të pritet mirë kjo lojë. Mirë po, nëse shumë në vendin tonë, si që e thamë, pra ka mungesë të vendeve ndryshme, jo tradicionale, do më thonë ku mujnë me kalu kohën, qoftë me familje, qoftë me shoqërinë apo kolegët e punës, dhe këtë vend kemi pangurem e kemi vendusën me hapën, dhe sigurisht që është pritën mjaftë mirë. Qka ka diçka tjetër shumë të veçantë Laser Game ose qendra juaj? Laser Game, qka mujna me thonë, e ka të veçantë, është një vend pak, si që thamë, është një vend pak më ndryshe. Nëse në vendet tjera, ku e kalon një kohën me miqtë, është e limitu në aktivitetet, këtu nuk është e limitim, sepse kemi një gërshetim të aktiviteteve. Nëse marim anën fizike, kemi, do me thonë,
është e vërtetu në shkenstare që në 10 minuta loj i hargjeni diku 100 kalori. Nëse e marrëm pra këtë shembull, kjo është shumë aktivitet i mirë për arsye sepse edhe po argëtohemi, po lirojmë stresin e përditshmërisë, po është në njëjtën kohë edhe po humbin kilogram të tepër. Gjithashtu është vend që preferohet për festimin e ditëlindjes, festa të ndryshme të organizatave të ndryshme. Si bëhet vlerësimi pas përfundimit të lojës? Po sigurisht, kjo nuk është një lojë vetëm kalimi i kohës, por në fond e ka kuptimshmërinë e saj, pasi që në fond lojtarët e shohin rezultatet e veta, sa kanë arritur domethënë të grumbullojnë pikë, dhe gjitha ato pikë përmes avancimit të teknologjisë kompjuterike, fol zhvillimit të teknologjisë, domethënë e kemi grumbullimin e këtyre pikëve dhe secili lojtar apo secili ekip e sheh sa pikë ka grumbulluar, cilën pozitë ka marrë dhe i ka të gjitha raportin e merr në fond të detajuar statistikisht. Sa i përket pajisjeve ku jeni furnizuar, ka qenë e vështirë me gjetë ato? Një superioriteti teknologjik që i kemi ne është për arsye se ne posedojmë armët më të fundit në treg në botë për laser game. Kjo sigurisht është fol kompanisë high-tech e cila prodhon këto armë në Amerikë dhe ne kemi siguruar që ta marrim përfaqësinë për vendin e Kosovës. Gjithashtu mund të themi se këto armë posedojnë dritën laserike mjaft sofistikuar, për arsye se aja është një strën targetin e saj dikon distancë 300 metra për hapësirat jashtme, kurse për hapësirat brendshme si kjo që është indoor edhe më shumë deri në 500 metra. Përfaqësimet e investimit kur e keni hap këtu. Fillimisht a është dashur një investim shumë i madh dhe sa i përket interierit ku jeni frymëzuar që po sigurisht për punën interierin këtu që është bën arena është dizajnuar nga studio profesioniste Ferizi Architects e cila është në Prishtinë. Aja ka dizajnuar duke pas parasysh nevojat e posaçme të kësaj loje, domethënë niveli dritës, ato labirintet, ato muret, pozitet për të fshirë, gjitha janë pas parasysh para se të bëhet konkretisht ndërtohet vendi. Është këtë një kohë e gatë, ka shku mirë po qefi, e ka bëhen që mu punohen shumë a shpejt edhe pa lodhje. Pësaj përket investimeve? Sigurisht, është një investim mjaft i lartë, por shpresojmë që kjo investim ka me ndikuen jo vetëm në të mirën e pronarëve, por edhe në të mirën e klientëve të saj, pasi që po ja ofrojmë një argëtim alternativ gjithë qytetarëve të Kosovës. Po të ndalemi edhe pak tek interesimi i klientëve. A ka dalim të madh prej vitit 2014 kur e keni hapë dhe tani kur e kanë mësuar ndoshta në gjithë Kosova që është një laser game? Sigurisht, për hirtë parë kërë e kemi hopën, ka qenë aja fare termi edukimi konsumatorit. Ne jo këndosh me eduku konsumatorin për arsye se aj nuk e ka ditër, aj u kon një aktivitet shumë i panjohur për ta. Edhe u këndosh të me shfrytëzu gjitha mjetet vizuele që janë për mja demonstruen se si është, si zhvillohet loja, që ata me kuptuan. Ka posën ato fare, kanë qenë në fillim gjitha pengisat që kemi posën për të arritë direkt të konsumatorin, mirë po me kalimin e kohës, ata e kanë kuptuar dhe din rëndësinë e këtij aktiviteti dhe ditët e sotme mund të shihet kjo me interesimin e tyre. Këtu jemi të pjesa ku i marrë në fund rezultatet, sigurisht të janë edhe ku gjindën pajisjet që përdorën këtë lojtë, dhe thonë, në basi i marrë në litorët pajisjet, ata këthejnë prapë këtu, ku përmes soverit kompjuterik e marrën rezultatet e detajune dhe në fund ju printohet letra që i kanë sigurisht si kujtim në mes shokëve apo familjes të tyre.